Kjo është mjaft shumë, për shkak se nisë kohodrës, ti mgojtë 7 futbolist startus, kunder një kundështori si Prishtina, gjithë shka buhet shumë ma e vështirë. Unë e ledzova dikon në media që trenerat a kanë mungusët me arsuja, pa arsuja, si shkipo. Jo, unë gjatë transmisionit... Shka këtë kartonave. A, për shka karton. Thashmë s'kanë shku dikon. Këshim të cunë unë e karton. Jo, thashmë s'kanë shku dikon se spot akum. Ta punë e më bështetë ato atë. Thashmë s'ju kam bashkan gjitha ti fluksit për Shqipni. Gjatë transmitimit është përmenë disa arë që si nështë ashtë rasi, po... Të dy trenerat kam plëcu numrin e kartonëve 4. Edhe kartonat i pas kanë lop. Edhe kartonat i për ndesh e tjera, kështu që unë e kumpo ndeshën, Prishtina ka fitu me meri, Prishtina ka një kontingent mjaft madh lejtarve, edhe ato mungesa që ishin, dhe më thonë, nuk u vrejten. Tash është edhe rikëthimi i gjën që këthejet me gol të Prishtina, është shumë e rëndësishme në këtë fazën sprintin final kampionatit, që ta ki një orë më shumë në fazën e sulmit. Një edhe një fakt duhe me përmen, është rikëthy prej lëndimit futbolisti i Lapit, Liridan Leci, pas një lëndimi shumë të ronë, me një, mëj me thonë, një kohë rekord. Po e përmeni, përshkak se Ajkoni është në thujse në fund karierës, mosha atina dhe dëbëjt këthejet kaq shpejt, është një lajmë i mirë edhe për skuadrën e Lapit, po edhe për vetë Lecin, përshkak se është një futbolist cilësor. Milajim Krasniqi, se të pas në thonë Kelmendi. Milajim Kelmendi është kryetari Federatës së Skitarisë. Të njovën, kush dhe që më ka pytë, kush është më saferi, këmë thonë Milajim Kelmendi.